gjithë ato që kanë ndodhur i ka realizuar me vullnetin e vet. Në momentin që ai ka realizuar me vullnetin e vet, logjikisht marrën punë me politikën. Në qovë se është i keqë përdorë, një figurë që keqë përdorët për 8 vjetë nuk mund kryojë besueshmëri më në elektorat. I pëse, një i keqë përdorë, ka pas dualizëm në vendimarrën për dësë? Po, gjithë erma. Për gjithë erma, se kuar dualizëm ka pas? Gjithë erma, po e din. E shumë vetë e din. Ka marrë vendime skandaloze, cilat oja kanë imponu e ka bu me vullnet lirë. Mimo, tani, o i pse, prepotenca karakteri dhe prepotenca Zotit Berisha njët nga gjithë burë, më shpak. Jo Basha, po kushdo që ti ishe vend Bashës, do ishe natë ndikim. Lok, nuk është fajim të ashtë që ti vazhdo në mëndosh të beso shohë razi se Zotit Basha më bëjnë e mërkullin këtë. O i pse, edhe ti ishe në vend të Bashës, presionin që të ushtron karakteri dhe prepotenca Berishës, nuk da përbalojë do të limës. Jo, ma është e shëgabume, ata nuk është astrimi, për është logike. Kur vjen kryetar partije i emruar dhe i katapultuar, si rastin i Zotit Basha nga Berisha, pa tjetër që ti nuk je vetë vetja. Para se që përsh ke Basha, kryoj profil Berisha Zotri. Më ka bo një pytje dhe do t'i përgjigjim. Mimi. Që se do me bo zhurmuzin, bëje zhurmuzin. Po, se do të bëje zhurmuzin, më tjeshtë që më zdalë është i keqë, ndërhyra. Ka më jash më li, e burë më së më rrujë, më kam të gjithë me këto mendëm zirë është i keqë. Të gjithë që kam thamë, nuk kanë dalë në raport me Bashën e me Berishën e, për le, burë. Kanë dalë, po nuk një gjohë dhe kushtë të fyshklenin ku vëndat e herë, Ibsen, kur flisje ti? Më kanë fyshluj? Pa, pa. Kure, jenë regull tja, jenë më kanë duar të roki tre herë kur kanë surmu Bashën e Berishën. Fyshklimin. Pa mirë, pas kanë duar të roki. A për vitë është në gjëje, asë një person nuk ka marrë duar drogit njërë. A të dy reshtat e parë, në shtatë, kanë duar drogit. Gjithë në gjithë salë, hape videon edhe lezon nuk kam fundë. Njësë, nuk kam personale, ju lutëm. Së është personale, kështë ishte e burë. Po të dalësh edhe të qërosh, dhe i këtu sa mos qërosh një panoram, kanë duar pikur, edhe fushë kanë fysh të lujë, kështë e turë shumë e burë. Si më kanë fysh të lujë më burë. Pa Sala, duar trokitje, më bjerë i vitës, dhe lezoj dhe unë trokitje. Dajnë nga kjo pikë, Ibsen, e shikoni, këthemi të pyetja, që mos dalimi të debate personale. Po pra, po, e këthem, nuk e këtheva unë, e këtë që të rianë fjallë. Po, e drejtë. Ajo që po them unë, që në momentin aktual, kur Zoti Basha nuk e di nëse do formoj partia, se do vazhdoj betejën gjyqësore, kjo është një problem shumë i madhë. Sepse minimumi, se kur ta marim Mirqen, fakti që është i pa vendosur në këtë moment, kuptohet që i jep një kosto elektorale, sepse thonë kjo nuk ditë ndaj akoma, nëse do vazhdoj të betojen si fraksion, apo se do vazhdoj një uthim tri politik. Ka që dhe mbaron historie e Bashës. Fakti që Basha në Tiran me kandidatin për kryetar bashkia, arriti me zorë mori më pak vota se Arlin Qorrit, duke pas edhe siglën e votës. Tregoj faktin, tregoj që besueshmëria dhe... Ishtë kontekst tjetër ato zgjedhje? Po, gjithmonë kanë të kontekste tjera ato, se që shqipën analiza ti nuk e di, po më pak se Arlin Qorri ka marrë. Dhe kjo tregon që Zoti Basha... Po kishtë sabotim, mërë zotri, nga strukturët e partijës. Kishtë sabotim. Kishtë nga të shqipi kohës. Unë kam qenë në shtabin elektorat të Landbekos. Po dhe jam dëshmitare, di... Ka pas sabotim, nga do emrat, Ta thotë dhe alëmëri diçka se duat kalojnë një tjetër pikë, se kemi dhe pësën. Të mos talojnë pësën pa folë. Kryetarë deke dhe depo.